Zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në A2 Sot, ku në këtë edicion të orës 14 si titull kryesor listojmë. Struktura e posaçme antikorrupsion nis hetimet për kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla pas publikimit të një video ku pretendohet se ai po konsumon lëndë narkotike. Vetë Alla njoftoi padi për videomontazh. Shqipëria shënon përkeqësim në luftën kundër korrupsionit. Në raportin vjetor të Transparency International mbi perceptimin e korrupsionit, vendi i ynë renditet i 106 duke humbur 7 pozicione në krahasim me vitin e kaluar. Erjon Velia i refuzon thirrjen e Europa Nostra. Teatri kombëtar do të shembet sapo kontratat kalojnë në parlament dhe procedurat të jenë gati, deklaroi kryebashkiaku. Majoranca në Komisionin e Medias rrëzoi dekretin e presidentit që kërkon rishikimin e një prej drafteve të paketës antishpifje. Kjo paketë tashmë ndodhet në Venecia me kërkesë të Këshillit të Evropës. Autoritetet kineze izoluan 2 qytete, Wuhanin dhe Huanggang, në përpjekje për të parandaluar përhapjen e virusit të ri që ka shkaktuar të paktën 17 viktima. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik janë pezulluar, ndërsa numri të prekurve ka shkuar në mbi 600. Pas një edicioni si protagonist me përfaqësuesen kuqezi, Odise Roshi zbulon objektivat e së ardhmes, të luajë në Kupën e Botës me kombëtaren si dhe transferimin në Spanjë në La Liga. Përshëndetje, unë jam Erjon Dushi, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ. SPAK nisi hetimet për kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Alla pas publikimit të një videoje ku pretendohet se ai po konsumon lëndë narkotike. Hetimet e prokurorisë së posaçme për Allën do të zhvillohen për veprën penale, mbajtje substancash narkotike parashikuar nga neni 283 i Kodit Penal dhe që dënohet me 3 deri në 7 vite burg. Pritet që prokuroria të sekuestroj videon dhe më pas të marrë në pyetje kryebashkiakun, por pas publikimit të saj, Lefter Alla reagoi duke mohuar akuzat. Kryetari i Bashkisë së Bulqizës Lefter Alla do të padis ish deputeti Ervin Saliani për videomontazh në rastin e konsumimit të lëndëve narkotike. Në Facebook ai njofton se është nisur drejt prokurorisë së Tiranës, ndërsa thot se ka qenë në dieni të asaj që e quan videomontazh prej 1 viti. Deklaroi se unë do të pres zbardhjen e çdo vepre penale nga drejtësia, shkruan ai. Kushdo që më akuzon mua të pres veprimet e prokurorisë dhe vendimin e përkatës të saj, ndërkohë zyrtarët e lartë të Partisë Socialiste të kontaktuar nga A2 thanë se nuk kanë asnjë vendimarrje lidhur me kryebashkiakun e majt pa folur më parë prokuroria që duhet të hetojë rastin. Partia Demokratike kërkoi shkarkimin e kreut të Bashkisë së Bulqizës pas publikimit të videos ku ai shfaqet duke konsumuar lëndë narkotike. Nga Selia Blu, ish deputeti Gen Strazimiri kërkoi nga kryeministri Edi Rama që të marrë masa. Bashkiaku i legjitim i Bulqizës duhet ishte shkarkuar sot nga Edi Rama. Drejtësia duhet kishte vepruar duke nisur ndaj tij ndjekjen penale të paktën për mos kallëzim krimi, pasi është faktuar se kryetari i bashkisë bashkëpunon me individa apo grupe që tregtojnë kokainë. Asgjëra nuk ka ndodhur nga këto të dyja, sepse Edi Rama i Bulqizës ka mbrojtjen e Edi Ramës së Tiranës. Kandidimi edhe në 30 qershor i individëve me të shkuar kriminale apo personave të lidhur me krimin organizuar është strategjia e Edi Ramës për të vazhduar bashkëqeverisjen me krimin. Në të tjera zhvillime, Shqipëria shënon përkeqësim në luftën kundër korrupsionit. Në raportin vjetor të Transparency International mbi perceptimin e korrupsionit, vendi i ynë renditet i 106 duke humbur 7 pozicione në krahasim me vitin e kaluar. Shqipëria pëson në rënje me 7 vende në indeksin e perceptimit të korrupsionit për vitin 2019, i cili vlerëson se mbi 2/3 e vendeve janë në stagnacion ose kanë shënuar hapa prapa në përpjekjet antikorrupsion. Në një shkallë vlerësimi nga 0 deri në 100 pikë, ku 0 tregon për një vend shumë të korruptuar, Shqipëria ka 35 pikë dhe renditet në vendin e 106 mes 180 shteteve të listuara. Ky rezultat sugjeron se vendi ynë ka shënuar përkeqësim në luftën kundër korrupsionit. Sa i përket rajonit, në të njëjtin nivel me Shqipërinë është vetëm Maqedonia e Veriut, ndërsa vendet e tjera pozicionohen më mirë. Raporti Transparency International ndalet kryesisht te Kosova, e cila këtë vit renditet në vendin e 101 me 36 pikë. Kosova po kalon përmes një ndryshimi të pushtetit parlamentar që mund të ofrojë një mundësi për ndryshime. Pas disa vitesh që ka kritikuar qeverinë dhe bashkësinë ndërkombëtare për mos adresim të korrupsionit, lëvizja vetëvendosje, e cila në zgjedhjet e fundit fitoi shumicën e vendeve parlamentare, ka shansin të dëshmojë angazhimin e saj në luftën kundër korrupsionit. Në aspektin global, raporti tregon se 4 vende të G7-s apo grupit të vendeve më të industrializuara
Kanadaja, Franca, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara kanë treguar performancën më të keqe në luftën kundër korrupsionit krahasuar me vitin e kaluar. Rezultatin më të mirë në luftën kundër korrupsionit e kanë shënuar Danimarka, Zelanda e Re dhe Finlanda, ndërsa në fund të listës janë Somalia, Sudani Jugor dhe Siria. Por si ka ndryshuar ndër vite perceptimi i korrupsionit në vendin tonë sipas Transparency International? Shkalla e vlerësimit të kësaj organizate ndërkombëtare është 0 pikë për korrupsion në nivel maksimal dhe 100 pikë për nivelin minimal. Në vitin 2005, me ardhjen e demokratëve në pushtet, ky perceptim ishte në nivelin e 24 pikëve. Situata u përmirësua deri në vitin 2009 kur Shqipëria u vlerësua me 32 pikë. Me aleancën PD-LSI u regjistrua një përkeqësim i lehtë duke zbritur pikëzimin në 31 pikë. Në vitin 2013, ndërkohë, me ndryshimin e pushteteve, perceptimi i korrupsionit nisi të ndryshojë pozitivisht, duke arritur në nivelin e 38 pikëve në vitin 2017. Ky është viti që socialistët morën të vetëm qeverisjen e vendit, por korrupsioni shënoi një përkeqësim të perceptimit dhe Shqipëria zbriti në nivelin e 35 pikëve. Thirrja e Europa Nostra për mosshembjen e teatrit kombëtar është refuzuar nga kreu i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia. Ai deklaroi se teatri do të shembet sapo kontratat kalojnë në parlament dhe të kryen të gjitha procedurat. Këtë deklaratë Velia e bëri gjatë prezantimit të nisjes së garës për projektin e godinës së re të Bashkisë së Tiranës në Bulevardin e Ri. Jam shumë i vendosur që të vazhdojmë me teatrin e ri, për gjithë ata që thonë kur do prishet. Kjo nuk është me qef, kjo është sa po të kenë mbaruar gjithë procedurat, sa po të ketë shkuar në parlament kontrata re, të jepet leja për teatrin e ri, dhe ne do të kemi teatrin më të bukur në rajon, edhe besoj në të gjithë Europën juglindore, e meriton Tirana që në 100 vitet e ardhshme të mos shkojnë teatr me batanie edhe të rrethohet nga mbetjet e kashtës edhe të shkrepseve të Milanos fashiste në ato kohë. Për gjithë ata që po lodhen aty, për mu rrini sa doni, por nuk dua bëj papritur, do ju lajmërojmë ditën që do fillojë ndërtimi i teatrit të ri, edhe në finale gjithë do mundohemi që të harrojmë kush ishte kundra, siç po mundohen të harrojmë kush ishte kundra Sheshit Skënderbej, Bazarit të Ri, Lodrave Kiliqeni, këtij bulevardi dhe shumë për investimeve të tjera. Shkon në 2.6 miliard lek fondi për bonusin e qiras për familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Shifra është bërë publike në Komisionin e Ekonomisë, ku po diskutohen aktet normative për buxhetin e vitit 2019. Ende nuk ka një faturë finale për kostot financiare të tërmetit, ndërkohë që qeveria deklaron se nuk janë prekur asnjë nga treguesit kryesor të buxhetit, por deri më tani janë bërë vetëm rialokime. Qiraja nuk filloi me një herë në dhjetor. Pra kemi pasur shumë pak kërkesa. Normalisht dhjetori kishte situatën e strehimit nëpër hotele dhe ne mund ta përmend, kemi shpenzuar 270 milion lek vetëm në dhjetor për pagesën e hoteleve, pra që qëndruan qytetarët dhe u trajtuan atje. Për vitin 2020, kërkesat që ne kemi deri tani për bonusin e qiras janë 2.6 miliard lek. Dhe vazhdojnë e na vinë azhornohen vendimet e këshillave të këtyre bashkive të cilat janë ndikuar nga situata e tërmetit. Në prag të konferencës së donatorëve që pritet të mbahet më 17 shkurt, kryeministri Edi Rama po zhvillon një takim me kryeministrin italian Giuseppe Conte dhe ministrin e jashtëm Di Maio për këtë çështje. Gjatë takimit mësohet se kryeministri Rama ka deklaruar se kostoja financiare e dëmeve nga tërmeti mund të arrijë deri në 1 miliard euro. Ai ka marrë mbështetjen e ministrit Di Maio, i cili është shprehur se kjo çështje do të diskutohet në konferencën e donatorëve për të marrë edhe një zgjidhje konkrete. Konferenca e tyre u lajmërua nga kryetarja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen pas situatës së krijuar në Shqipëri nga tërmeti, ku 51 persona humbën jetën dhe mijëra banesa mbeten ende të dëmtuar. Dekreti i presidentit që kërkon rishikimin e një prej projekteve të paketës antishpifje u diskutua në Komisionin e Medias, duke sjellë dhe debat mes përfaqësuesit të presidencës dhe qeverisë. Ndërsa paralajmëroi rrëzimin e këtij dekreti, ministrja e Drejtësisë Tilda Gjonaj argumentoi se ligji është konsultuar dhe ka marrë mbështetjen e OSB, moment ky që u shoqërua me kundërshtim nga opozita. Nga ana e tij, këshilltari ligjor i presidencës kërkoi rishikimin e ligjit dhe rihapjen e konsultimit publik. Komisioni Evropian, i cili ditën e djeshme ka bërë publik një thirrje që është drejtuar kuvendit, nisur nga mundësia që i është dhënë atij nga kthimi që i ka bërë presidenti këtij ligji.
e për më tepër edhe nga një kërkesë që ndodhet sot në Komisionin e Venecias, e paraqitur nga Komiteti i Monitorimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e cila kërkon opinion mbi këtë ligj që po miratohet. Për këtë arsye, si përfaqësues të presidentit, i kërkojmë këtij komisioni, por dhe kuvendit në tërësi, ta pranoj dekretin e presidentit të Republikës dhe të hapi edhe një herë procesin e konsultimit publik, pasi vërtet dispozitat ka nevojë për përmirësim. Për përgatitjen e kësaj pakete, ne kemi punuar ngushtësisht me OSBE, edhe Këshillin e Evropës, dhe padyshim ka si synim mbrojtjen e fjalës së lirë dhe integritetit njerëzor. Dhe ju jam e bindur sepse ka qenë një deklaratë publike, jeni njohur me deklaratën e OSBE-s, konkretisht zotit Harlan Desir, i cili në datën 17/12 është shprehur në mënyrë të hapur për sa i përket faktit se paketa antishpifje, jo vetëm që ishte punuar me OSBE-n, jo vetëm që edhe ne në këtë komision, pavarësisht se ishte nën kryetarja që zuri vendin tuaj, nderuar zonja kryetare, i morëm një për një të gjitha rekomandimet e OSBE-s. Ditën e martë, zëdhënësia e Bashkimit Evropian ka deklaruar që rekomandimet e Këshillit të Evropës janë ende të vlefshme. Pra, si mund të gënjeni publikisht duke thënë që drafti antishpifi është dakortësuar me rekomandimet e OSBE-s dhe të Bashkimit Evropian. Zonja kryetare, ta mbaroj fjalën ministre? Por nuk po thotë të vërtetën, pra. Për mua Po s'po thotë për ju është e vërteta. Për opinionin publik nuk është e vërteta. Zonja kryetare, për mua është hera parë që kryetari më ndërpret fjalën në një relatim që unë po bëj e thirrur dhe e ftuar nga ju. Atëherë relatoni për të vërtetën, zonja ministre, relatoni për të vërtetën. Nëse ju nuk doni të dëgjoni ministrin e drejtësisë në këtë seancë, e ftuar posaçërisht nga ju, unë ndërpres fjalën dhe e mbyll dhe mundet vazhdoni. Rrëfeni për të vërtetën që thon organizma ndërkombëtar, ju atë që thoni. Unë nuk jam në rrëfimtore këtu, unë besoj që jam në një komision. Deklaro të vërtetën, zonja ministre. Nuk jam as para organit prokurorisë për të deklaruar të vërtetën, kështu që besoj që je përpara opinionit publik që po ju dëgjoni. Zonja kryetare, nëse ju doni të dini qëndrimin e qeverisë, unë vazhdoj. Nëse për ju nuk ka rëndësi, unë ndërpres. Ja, pra qëndrimi i qeverisë, po bën thirrje për rrëzimin e dekretit. Në lidhje me këtë paket, kryedemokrati Basha ka përshëndetur vendimin e Këshillit të Evropës për ta çuar atë në Komisionin e Venecias. Ky akt provon se dy projektet e kësaj pakete cënojnë drejt për drejt të drejtën e fjalës dhe të drejtën e informimit, duke dëmtuar rënd lirinë e mediave në Shqipëri, shkruan Basha në një reagim në Facebook. Ai e quajti të turpshme që Komisioni Veprimtarive Prodhuese në Parlament e rrëzoi dekretin e presidentit pa reflektuar mbi vërejtjet shumëpalshe. Basha risjell në vëmendje edhe qëndrimin e Komisionit Evropian, sipas të cilit mos reflektimi për këtë paket dëmton procesin e integrimit evropian. Kushtet jo të mira të transportit dhe veçanërisht mungesa e ngrohjes në autobus ka detyruar rreth 70 nxënës dhe mësues të Darzezës në rrethin e Fierit që të bojkotojnë mësimin në shenjë proteste. Ata detyrohen të udhtojnë në shkollën e fshatit Topoj, pasi shkolla e Darzezës rezultoi e dëmtuar pas tërmetit të 26 nëntorit. Nxënës dhe mësues të Darzezës në rrethin e Fierit kanë bojkotuar mësimin mëngjesin e kësaj të njëjte në shenjë proteste ndaj kushteve jo të mira të transportit të tyre. Në 2 dhjetor, Drejtoria Arsimore e Fierit vendosi mbylljen e shkollës 9 vjeçare të Darzezës për arsye që kishin të bënin me sigurinë e godinës, e cila kishte pësuar dëmtime nga tërmeti 26 nëntorit. Për këtë arsye, nxënësit u transferuan në shkollën 9 vjeçare në Topoj, por ato ankohen se mjetet e transportit që janë vënë në dispozicion janë jashtë kushteve teknike. Nxënësit shprehen se kanë ftohtë teksa udhtojnë me autobus, shqetësim të cilin e kanë ngritur dhe prindrit dhe mësuesit. Ata i bëjnë apel institucioneve lokale, jo vetëm për ndryshimin e kushteve të transportit, por edhe nisin sa më shpejt të riparimeve të shkollës 9 vjeçare të Darzezës. Sipas tyre, transferimi i nxënësve në shkollën e fshatit Topoj ka sjell mjaft shqetësime për ta, si dhe ka ndikuar edhe në uljen e rendimentit si të mësimdhënies, ashtu dhe të përgatitjes së nxënësve. I dërguari i posaçëm i Amerikës për dialogun mes Kosovës e Serbisë, Richard Grenell, u takua me liderët politik dhe shtetëror të Prishtinës gjatë një vizite zyrtare. Ai tha se po monitoron situatën për formimin e qeverisë së re, ndërsa foli edhe për gjetjen e një zgjidhjeje në dialogun me Beogradin.
I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi, ambasadori Richard Grenell, kërkon që Prishtina të mos bëhet si Berlini apo Londra, sa i përket vonesave në formimin e qeverisë së re. Zyrtari i presidentit Donald Trump, pas takimit me liderin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, tha se po monitoron situatën në Kosovë. Çështja për formimin e qeverisë nuk më përket mua, por unë i tregova Kurtit që edhe vende si Britania e Madhe dhe Gjermania kishin telashe për lidhjen e koalicioneve për formimin e qeverisë. Unë i thash se po i monitorojmë për të parë se çfarë po ndodh. I inkurajoj që të ndjekin rregullat dhe ligjet, siç kanë bërë të gjithë të tjerët. Grenell u takua dhe me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafën. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për dialogun Kosovë-Serbi bërriti të njëjtën në Prishtinë, pa humbur kohë zhvilloi dhe një darkë pune me presidentin Hashim Thaçi. Presidenti Trump ka qenë i fokusuar për të zgjidhur këtë problem duke mos shikuar mbrapa, duke mos i përdorur të njëjtat argumente të vjetra politike. Ne dëshirojmë të bëjmë progres në këtë rajon në Kosovë dhe Serbi. Pas vizitës në Prishtinë, Grenell do të vizitojë dhe Beogradin, ku të premten do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ai viziton këto dy shtete disa ditë pas arritjes së marrëveshjes për hapjen e linjës ajrore mes Prishtinës dhe Beogradit. Autoritetet kineze kanë izoluar 2 qytete në një përpjekje për të parandaluar përhapjen e virusit të ri që ka shkaktuar deri më tani të paktën 17 viktima. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik janë pezulluar, ndërsa numri të prekurve ka mbërritur në 600. 2 qytete kineze me popullsi prej 19 milion banorësh janë izoluar në përpjekjen për parandalimin e përhapjes së virusit të ri, epiqendra e epidemisë Wuhani dhe Huanggang, ku sipas Reuters janë raportuar 12 raste. Fluturimet dhe shërbimet e transportit publik u pezulluan fillimisht në qytetin me 11 milion banor të Wuhanit, ku po mbretëron ankthi, në mungesë të ushqimeve dhe në pamundësi për të lëvizur. Qytetarët po përjetojnë ndjesinë e fundit të botës. Një shtetas nga Afrika e Jugut me vend banim në Wuhan është një prej të paktëve që arriti të hipte në bordin e një avioni për t'u larguar nga qyteti të njëjtën. Quhem Sibusiso Zguane dhe jam nga Afrika e Jugut. Gjendem në aeroportin ndërkombëtar të Wuhanit dhe jam një prej fatlumve, pasi fluturimi im nuk është anuluar. Njerëzit e tjerë që gjenden në aeroport janë shumë të stresuar, pasi nuk mundën të hipnin dot në avion. Koronavirusi rrallë ka shkaktuar deri më tani të paktën 17 viktima, ka infektuar mbi 600 vetë dhe është përhapur në Tajland, Korenë e Jugut, Japoni, Taiwan dhe gjithashtu në SBA, ku është identifikuar një rast. Qytetet izolohen ndërsa miliona njerëz udhëtojnë rreth vendit me rastin e vitit të ri kinez. Supermarketet u zbrazën menjëherë ndërsa qytetarët u dyndën për blerjen e produkteve të nevojshme. Shumë po ankohen në rrjetet sociale për rritjen e çmimeve. Në atraksione turistike dhe hotele do të shmangen grumbullimet, ndërsa librarit, muzet dhe teatrot kanë anuluar ekspozitat dhe shfaqjet. Komisioni Kombëtar i Shëndetësisë tha të njëjtën se viktimat e virusit ishin të moshës nga 48 deri në 89 vjeç, shumica e të cilëve vuanin edhe nga sëmundje të tjera kronike. Virusi u shfaq fillimisht në një treg peshku dhe të gjës së gjallë dhe sipas disa studiuesve mund ta ketë zanafillën nga gjarpërimt. Demokratët e dhomës së përfaqësuesve nisën paraqitjen e argumentave për shkarkimin e presidentit Trump në gjyqin që po zhvillohet në Senat. Ata refuzuan kërkesën e republikanëve për thirrjen si dëshmitar të djalit të Joe Biden në këmbim të dëshmisë nga ish-kryetari i sigurisë John Bolton. Demokratët përjashtuan mundësinë e një shkëmbimi të dëshmitarëve me republikanët në gjyqin kundër presidentit amerikan Donald Trump. Ligjvënësit që po përpiqen të shkarkojnë presidentin nga detyra shpresojnë të dëgjojnë dëshmi nga ish-këshilltari i sigurisë John Bolton, por ata refuzuan çdo ujdi që do të lejonte djalin e ish-zëvendës presidentit Joe Biden të thirrej si dëshmitar. Nuk kemi nevojë për dëshmitarë që nuk kanë as pak lidhje me këtë çështje. Ata po përpiqen të zhvendosin vëmendjen e amerikanëve nga e vërteta. Grupi i 7 demokratëve nga dhoma e përfaqësuesve që ka marrë rolin e prokurorëve ka 3 ditë kohë për të parashtruar argumentat e impeachment në gjyqin e zhvilluar në Senat. Edhe ekipi ligjor i presidentit ka në dispozicion po aq ditë për t'u mbrojtur. Demokratët akuzojnë kreun e Shtëpisë së Bardhë
se kishte shfrytzuar ndihmën ushtarake për Ukrainën si mjet presioni për ta bindur atë të niste hetimet kundër rivalit të tij politik Joe Biden. Gjatë një aktiviteti elektoral në Iowa, Biden tha se nuk do ta ofronte veten në asnjë shkëmbim dëshmitarësh. Kjo është një çështje kushtetuese. Ne nuk do ta kthejmë në një teatr politik. Të mërkurën ligjvënësit demokrat Adam Schiff në rolin e prokurorit i kërkoi republikanëve të votonin për shkarkimin e presidentit për të mbrojtur demokracinë. Nëse nuk shkarkohet nga detyra, abuzimet e Trump me pushtetin dhe pengimi i punës së Kongresit do të cënojnë në mënyrë të përhershme balancën e pushtetit në nivele të ndryshme të qeverisë. Gjyqi mund të mbyllet javën e ardhshme, por republikanët kontrollojnë dhomën e lartë të Kongresit dhe pritet që presidenti të shfaqsohet. Presidenti Amerikan Donald Trump reagoi në lidhje me gjyqin që po zhvillohet në Seat për shkarkimin e tij. Thirrjen e dëshmitarëve ai e konsideroi një rrezik serioz për sigurinë kombëtare. Është një mashtrim total, një turp. Ata flasin për një çështje të madhe, por nuk kanë asnjë çështje. E gjitha është një mashtrim. Do të pranoja që të merrej në pyetje John Bolton apo persona të tjerë, por John është një problem për sigurinë kombëtare. Ai është në dieni të disa opinioneve të mia për lider të caktuar. Çfarë ndodh nëse ai zbulon ato që mendoj unë, pasi nuk janë opinione shumë pozitive. Gianni De Biasi është gati të rikthehet në aktivitetin e trajningut. Italo-shqiptari i cili drejtoi kombëtaren kuqezi në kualifikimin historik të finaleve Euro 2016 ka marrë një ofertë për të ulur në stolin e përfaqësuese së Iranit. Mediat italiane bëjnë me dije se 63 vjeçari ka gjetur akordin dhe është shumë pranë firmosjes. Pas aventurës 6 vjeçare me Shqipërinë, De Biasi vijoi karrierën në Spanjë ndërsa drejtoi për disa muaj skuadrën e Deportivo Alaves. Prej vitit të 2017, tekniku italo-shqiptar nuk ka drejtuar asnjë skuadër tjetër. Nga ëndra për të luajtur edhe në Kupën e Botës me kombëtaren, te pritja për transferimin e madh në La Liga spanjolle. Pas një edicioni si protagonist me përfaqësuesen kuqezi, Odise Roshi zbulon objektivat e së ardhmes. Raketa kuqezi që u shndrua në njeriu asist. Odise Roshi ishte një prej protagonistëve të mëdhenj të kombëtares në kualifikueset e Euro 2020 edhe pse shpesh herë nuk u aktivizua në pozicionin e tij natyral, madje u improvizua edhe si mbrojtës. Diçka që nuk e shqetëson 28 vjeçarin i cili ka edhe një ëndër të madhe me kombëtaren. Unë gjithmonë jap maksimumin, vlerësoj trajnerit, edhe do bëjmë të mirën time si gjithmonë. Edhe shpresojmë që të bëjmë gjëra të mëdha në të ardhmen. Unë personalisht kam shumë dëshirë që të botërorin. Shpresoj që të futemi në botëror. Roshi vion përgatitjet me çeçenët e Akhmat Groznit, aty ku e nisi vitin me gol në miqësore ndërsa pret një telefonat për transferimin e madh në La Liga spanjolle. Është një kënaqësi shumë e madhe, normale La Liga është një nga kampionatet më të fortë për momentin edhe do ishte një kënaqësi të shkoj aty, por për momentin jam te ekipi im, jap maksimumin aty kur gjërat janë zyrtare, atëherë po kur nuk janë zyrtare nuk mund të them do të flas para kohë. Në maj të 2019 Odise Roshi rinovoi kontratën me klubin e Premier Ligës ruse deri në vitin 2022, ndërsa vlera e tij në merkato përllogaritet në 1.2 milion euro. Juventus është gjysmëfinalistja e dytë e Kupës së Italisë. Bardezin poshtën 3-1 Romën në Allianz Stadium. Trajneri Sarri nuk toleron as në kupë duke hedhur në fush formacionin më të mirë me Ronaldo në krye të sulmit. Portugezi nuk zhgënjeu dhe i hapi rrugën e fitores bardezinjve duke realizuar golin e parë në minutën e 26. Bentancur dhe kapiteni Bonucci ndëshkuan gjithashtu Romën brenda 45 minutave të para. Kryeqytetasit u zgjuan në pjesën e dytë, por nuk mundën të realizonin më shumë se një gol. Juventusi do të ndeshet në gjysmëfinale me fituesin e çiftit Milan-Torino. Ndërkohë në Spanjë, Barcelona i ka bërë të vuajnë tifozët e saj në ndeshjen e vlefshme për Kupën e Mbretit. Deri në minutën e 72 Barça ishte eliminuar pasi skuadra nga kategoria e tretë Ibiza ishte duke udhëhequr me rezultatin 1-0, edhe pse pa Lionel Messin sërish në formacionin e Barcelonës nuk mungonin emrat e mëdhenj dhe një prej tyre ishte ai që e nxori skuadrën nga vështirësia. Francezi Antoine Griezmann realizoi golin e barazimit në minutën e 72 ndërsa shënoi po vet edhe atë të fitores dhe të kualifikimit në raundin e ardhshëm të Kupës së Mbretit vetëm në sekondat e fundit të shtesës. Reali Madridit kaloi më tej gjithashtu pas fitores 3-1 ndaj modestëve të Unionistas.
Kushtet e rënduara atmosferike nuk kanë të sosur në Australi, ku prej së hënës ka nisur turneu prestigjioz i tenisit Australian Open. Vatrat e zjarrit në kontinentin e largët i ka lënë vendin shirave dhe breshërit, të cilët janë kthyer në shqetësim për mbarvajtjen e ndeshjeve të tenisit në stadiumet e hapura. Orët e fundit, rreveshët e shiut të përzier me pluhur kanë ndotur fushat e tenisit, duke i bërë të ngjasojnë me terrenet e Roland Garros, turneun ku tenistët luajnë në sipërfaqe me dhe. Një numër i madh punonjësish që kujdesen për mirëmbajtjen e stadiumit u angazhuan për pastrimin e fushës, ndërsa aktiviteti u pezullua për disa orë për të rifilluar pas pushimit të shirave. Dhe ishte ky lajmi i fundit për këtë edicion informativ, ndërkohë që të gjitha zhvillimet tona të përditësuara në kohë reale i gjeni në faqen e internetit a2cnn.com. Shkarkoni aplikacionin tonë në App Store dhe Play Store, na ndiqni gjithashtu në rrjetet sociale. Bashkë ndajemi këtu, faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.